Brenda një harku kohor 3 vjeçar, gjykata e lartë pritet i kthehet normalitetit. Këtë e bëri të ditur kryetari i kësaj gjykate Sokol Sadushi në përmbledhjen vjetore për vitin 2023. Mënyra se si paraqitet rekurset përbën një problem tepër serioz që dëshmon për nivelin e ulët profesional të përfaqësimit. Ata duhet kuptojnë se gjykata e lartë është një gjykatë ligji dhe jo një gjykatë fakti. Nevojitet që ata të ndjekin praktikën gjyqësore me qëllim që të mos e investojnë gjykatën për çështje të panevojshme, me rekurse të pasuksesshme dhe haptësi të papazura. Vetëm gjatë vitit 2023, nga ky proces seleksionues në fushën administrative janë vlerësuar haptësi të papazura 42% e rekurseve të paraqitura. Krahas stokut të dosjeve, Sadushi ngre problemin e rekurseve të bëra nga avokatët që nuk kalojnë as pragun e pranueshmërisë. E çka do të thotë se dosjet i nënshtrohen shqyrtimit gjyqësor në një kohë kur argumentet që kundërshtojnë nuk janë shtruar në mënyrë ligjore. Nëse do bëjmë një llogaritje të shpejtë matematikore, do të kuptojmë që me një numër më të vogël se 18 gjyqtar nga viti 2020 deri në vitin 2023, ne kemi arritur të heqim mbi 24.000 çështje. Duke qenë se ne kemi 24.000 çështje në proces, jam i bindur që nuk do të duhen 3 vjet. Për vitin 2023 janë dhënë rreth 7.800 vendime gjyqësore. Çdo gjyqtar, thot Sadushi, ka mbajtur për këtë vit një ngarkesë prej afro 440 vendimesh në vit, një shifër kjo rekord krahasuar me shqyrtimet e viteve më parë të bëra nga gjykata e lartë.